Mirdita të dashur miq dhe dashamirës të krijimtarisime. Po vazhdoj orën letrare. Këtë radhë të lexoj disa poezi nga libri i fundit Vëllime të zgjedhura numër 6, që fatkeqësisht, siç u kam thënë më parë, nuk botohet në Amazon, sepse nuk boton Amazoni në gjuhën shqipe. Fatmirësisht, 5 vëllimet e mpashme i boton dhe i shpërndan, kur e kishte program edhe gjuhën shqipe. Yra sot ka stile, se thash kush e di ka ndryshuar dhe e ka shtuar këtë gjuhë, përsëri nuk ekziston. Pra nuk mund ta botoj dot aty. Disa poezi po ju lexoj nga kompjuteri, nga ky vëllim. Forma e erës. Ke provuar të marrësh formën e erës? Erës së veshur me tyl pranveror, flladhi saj si rrahjet e zemrës e bën dhe plakun të ndjej dashnor. Formën e erës ke provuar të marrësh? Erës së veshur me gjethet e vjeshtës, flladhi saj si tingujt e kitarës, të sjell në shpirt aromën e femrës. Ke provuar të marrësh formën e erës? Erës së veshur me gunën e dimrit, suferina e saj ja kalon sirenës, e bën dhe Omerin të ndryshoj mitin. Forma e erës i ngjan vetëm shpirtit. Ëndrat e humbura. Dikur në Korçë më humbën shumë ëndra. Sa herë shkoj aty, i kërkoj rrugicave. I gjej disa, por janë të çmendura, disa sikur kanë ngrënë mollën e shtrigave. Disa rinstrukur enda caket natës, të tjera shëtitin me roben e hijes, ja dhe një ëndër si në kohën e shpatës, vazhdon duelin me një rival dashuria. Ua, kjo tjetra që ka pardisur, si kur gjithë bota të jetë e saj, kurse kjo e gjora qenë ka shkurdisur, akrepat e kohës i shkojnë në mbrapsht. Po i le ëndrat në botën pa ëndra, të bukurat naive, normalet e çmendura. Vazhdojmë mëtej. Janë disa të shkurtra, prandaj po i kaloj. Mos u mërzitni, pak durim. Unë. I vetëm, por jo i vetmuar. I mërzitur, por jo i dëshpëruar. I varfër, por jo varfanjak. I dashuruar nga qasti në qast. I qetë, por jo i pazhurshëm. Liberal, por jo i paturpshëm. I heshtur, por jo i humbur. I urtë, por jo i përkullur. Ëndëronjës, por jo gjumash. Feminist, por jo kurvar. Burror, por jo brutal. Engjëll, por edhe pak djallë. Të tjerat po i lë pa varg. Mos u mërzit sa mërzitja, sa dëshpërimi mos u dëshpëro. Mos ki frikë sa frika, sa besimi kur mos beso. Mos hesh sa heshtja, por asa fjala mos folë. Mos kërko si vetja, lerja vetes ta kërkoj. Mos qesh sa qeshja, sa e qara kur mos qaj. Mos urre sa urrejtja, sa dashuria mos dashuro më pak. E një të fundit, Ndonse. Ndonse mi dinin masat e trupit, kostumin ma qepën në gjysmë masë. Ndonse ma dinin optikën e syrit, syze mjopit të ve më thanë. Ndonse numërin e këmbës ma dinin, me numër për gjysmë këpucët mi dhanë. Dy këmbët në një këpucë mi vinin, kështu ecë në jetë, më thanë. Ndonse ma njihnin botën e ndjenjës, ata ma zgjodhën të parën dashuri. E para si pas tyre si për kiste femrës, e shdo ishte femra, pa nënën parti,
Ndonse, oh sa më torturoi kjo fjalë. Vazhdon dhe dita e sotme dhe dita e nesërme t'i ngjaj. Sizif pas kemi qenë binjak. Ju falenderoj për ju që më ndoqët në këtë orë letrare poetike. Ju uroj gjithë të mirat me një shpirt. Kalofshi bukur. Ju përqafoj të gjithëve.